Hija e mbretit është një roman fiksion që fillesën e gjen te faktet historike. Një mbret që sapo ka ardhur në pushtet, urdhëron djegjen e librave. Po sa errësi rikushton një vendi ky urdhër. Kolapsin dhe ndjesinë e një bote pa libra, na e përcjell Viktor Canosinaj. Erdhi krejt rastësisht duke lexuar një histori të vjetër të Kinës, edhe kryesisht për Gjingis Hanin. E ndesha si fakt historik të një perandori kinez shumë të njohur, që me të ardhmën pushtet do gjithë libra, gjithë bibliotekat e vendit, me idenë e nisi si një epokë e tre. Edhe e kam bluetur gjatë në mendje, dhe kjo më ngacmoi për të vënë në qendër të romanit një shkrimtar. Kras edhe personazhe të tjerë, me cilës ka dhe një arkitekt, sepse ky perandori i ri, kjo botë e re që ai kërkonte të ngrinte, u shoqërua edhe me ndërtime masive, përfshi edhe murin e madh kinez. A është libri heroi kryesor po themi në këtë roman, në Hijen e Mbretit, dhe a triumfon libri në fund? Duam ta dimë. Është pyetje shumë interesante që më ke shkruar mend, triumfon libri në fund, po. Do më thonë, jo e libër që kërkon të regjimi, mbretëror, libër i shkruar në liri, me elemente magjike, që letërsia nuk ka sens pa këto elemente magjike. Ky shkrimtar pavarësisht se dënohet me punë të detyruar dhe rrezikon të pritet koka, shpëton rastësisht falë ndërhyrjes së mbretëreshës, dhe ja del që duke jetuar i fshehur në një krainë të largët, të vazhdoj të shkruaj. Fatet njerëzore që trajtohen si materje të vogla në një botë të madhe, kanë qenë gjithnjë pjesë e veprave të Viktor Canosinaj, që në krimtarinë e tij numëron 10 novela dhe romane për çdo grup moshë.